Tony, që e çantën me lek atje dhe meri lekë direkt ati tipit. Pa lafe, lekë direkt. Hajde. Dhe gja, unë dhe diskutu një qka në ty. Po forme, kushta kam bajt gojën ty? O, me ndoj që ne duhe ndajme, s'ka ku shko më kjo mërdhenje, ti së përqenë si tip. O, e di kolaj ti të ndajsh nga mua do. E mos të që lidhëm të ndajme, mos do më ndoj me ty. Po, kolaj fare, pa ik njët. Po, të kesh pas ka qënë, ti sa kam që duha ndajme nga ti e sa fejnë. A, vashti, a vashti, a vashti, e, i një njërësit apo si një njërësit. Të vishë të kaka me të zeza, o, nuk e shanë që ti të ndajsh nga mua ta, a syrin unë. Po, shko mos t'ilu me kërë mësuar më të regon ti mua platën, e s'more, barbon. Ik, pa ik njët. Oj, shiko se unë nuk isha quar mirë, se u të e shoqë që kam që këshu si me nerva, po ne mund të diskutojme më në dy qitha, s'kemi pëse nëzitojme.